Rufeja godet një burr në qendër të Kuçovës. Rufeja ka goditur një 60 vjeçar në Kuçovë. I moshuari, Bilbil Aslani, ka qenë në qendër të qytetit kur është goditur nga Rufeja. Ai është dërguar më njëherë në spital ku i është dhënë ndihma e parë. Aslani është goditur nga Rufeja sapo ka dalë nga një bar kafe. Ndërkohë, për shkak të fortunës, qyteti Kuçovës ka mbetur rreth një orë pa drita.